i shtypën në sistemi energjisë. Ma ka pirë gjakun mua e timati. Njëkosisht e këta janë bërë më keq nga i. Po të pak të një energjisë atjetë i së bukë, të ushqente. Këta dhe bukë të ashtë në goja. Enveri ishte absolut për mua. Nësa ky e ka bërë qajnë verë, enverë, ky është bërë i shterë mo. I shterë, ka luar i shterë. E nëzirë popë i mes rrugës. Gjuna i matë. Qajnë fëmijit atë të dere dyqani. Turpi matë. Qërë do të të vioni me protesta? Në po, o, nuk bella fare ajo. Nuk dajmi këtë në bashkia. Sa nërë në e për një fare drejte. Për prona tona. Vesma diskutohet që nga kanë silë ato që ka silë të gjithë dhe këtyre, dhe dhe thonë ati ta në ditë kojtë të prishet. Unë nuk do lejoj të prishet. Unë për vetë time do lejoj, do rrip branë ati të lokal. Se kam vitur me gjakë. Jam vetë i gjashtë. Nuk më kanë punësuar qoftë edhe një njerina familja. Nuk ka hardhur një kryetari bashkisë të thotë, ore Perivan, ke bukur të ngrënë apo s'ke bukur të ngrënë? Ke fëmi për punë apo s'ke fëmi për punë? Arritet të ju thashë që djallë. Më të tri, vetëm në ardhur a juaj, lokali. Kjo është ardhur a ime e gjithë familjes, prej 6 vetash. Edhe me keqja është, se që kur ka hardhur ky zotëri, që është atje në kryet, që kur ka hardhur ky këtu, lokali ime, lokalet janë zero, lokali me zero fare. Po bëj vetëm 5-20 mijë lekë ditë, 20 mijë lekë ditë kushtojnë të bashkinë. A jeni taksa paguës të rregull? Taksa paguës i rregull, ka marrë 300 mijë, 400 mijë ka marrë bashkia në vit. Le të dalë që shkosh kirit shkruan atje. Me përjashtim që s'ka paguar këto tani se më ka ardhur prisha dhe këto nuk i paguam, me sa drejtë. Me sa të tjerat jam rregull në çdo gjë.